Ndalojmë të komponenti i përveçëm që e mora në analizë të parë dhe ishte Elbasani dhe Durrësi që sigurisht janë dy qaqe të rëndësishme dhe termat bëhen të lexueshme, sidomos nëse flasim për risk të rikonfirmuar me 87% kësaj radhe. Bie dakord në fakt me atë që tha Afrimi dhe këtu janë dhe 10 indikatorët që ta kanë përdorur, pikërisht për të vlerësuar zonën e riskut, duke filluar nga tensioni fushant, ndikimi i grupeve kriminale, trafikimi i votës nga të fortët, përdorimi i burimeve shtetërore, kështu me radhë. Pra duke marrë këto element, duke marrë parasysh të fotografinë e zgjedhjeve të kaluara dhe këtë mikrokozmosin lokal që përmendi Afrimi, pra periferi përkundër zonave urbane, natyrisht mund të kemi një fotografi pak më të qartë këtyre zonave, sepse këto zona përbëjnë risk elektoral të shtuar. Pra nominalisht Durrësi, Elbasani, por edhe Fieri që me drejt Çipa përmendi është një zonë ku trafiku influencave, trafiqet në përgjithësi, krimi organizuar ka qenë mjaft prezent. Natyrisht në këto ka nuanca burimit përdorimit të aseteve shtetërore, sepse normalisht aty ku kandidojnë ministra, merr për shembull dhe Tiranën. Janë 3 ministra në listë të hapur. Në listën e hapur të kryeqytetit. Pra normalisht ata hyn me një avantazh dukshëm logjistik, infrastrukturor, administrativ, politik në raport me të tjerët, të cilët dhe pastaj brenda llojit natyrisht ai që është ministër, ku diun, Gonxhe, ka avantazh më të madh në një ministër tjetër që mund të ketë burime më të kufizuara. Avantazh të cilin zoti Gonxhe sot në pjesën e parë të debatit e konfirmoi edhe vetë. Absolutisht. E njëjta gjë mund të themi për zonën Balloku për shembull në Fier, që për çdo që është deri diku familjar me fushatën deri në këto momente, dhe unë bie dakord që fushata është konsumuar në pjesën më të madhe pavarësisht hapjes apo çeljes simbolike të saj pas pak ditësh. Pastaj kemi zona të cilat kanë një dominim të fortëve lokal, që quhet dhe që kanë qenë gjithmonë prezente, kanë një lloj historiku aty, që lidhet me shumë faktor dhe e bën që përmeti për shumë mos jetë një zonë e tillë e luftuar, pavarësisht madhësisë, dhe ndërkohë që fushkruja të jetë zonë e luftuar politikisht, pavarësisht se si madhësi territoriale apo si demografi mund të jenë pak a shumë e njëjta gjë. Pra të gjithë këto komponent, disa herë në lidhje me traditën, themi afat shkurtër apo të dekadës fundit, qoftë që lidhen pastaj me rrugët e kalimit, qoftë që lidhen me trafikun e influencës, qoftë që lidhen me baronët lokal, të gjitha këto japin atë lloj fotografie e cila na tregon që disa nga këto zona janë vërtet shumë të rëndësishme dhe për sa i përket balancës elektorale. Për shembull, Durrësi dhe Elbasani ka një specifik tjetër. Durrësi ka qenë gjithmonë testi lakmusit, ka qenë zonë e cila është fituar brenda Durrësit, themi si bashki të paktën, edhe 6-0 diku në kohën e Partisë Demokratike në 2013, ku e kryesonte Indiej Sokoldashi, edhe më falë, 2005. Nga shkon Durrësi, shkon Shqipëria, është fituar dhe nga Partia Socialiste, po në mënyrë aq demonstrative. Ndërkohë që Elbasani ka pas një specifik tjetër, ka pas përpasje të fortë bandash, të themi, të cilat kanë trafikuar vot, të cilët natyrisht kanë përsaktuar vot, dhe ku shpesh ka prodhuar dhe befasi elektorale, ku dhe forcat tjera përveç PD-s dhe PS-s, fjala bie ish Partia e Lirisë LSI-ja në atë kohë apo PDU-ja kanë prodhuar. Ja, përkthyer në eksponentë kanë prodhuar mandate. Kanë prodhuar mandate, domethënë duke kthyer në një zonë mjaftueshëm të kontestuar. Pra këto dy zona përveç numrit të lartë të mandateve, gjithashtu dhe Fieri, që është qarku i dytë me më shumë mandate pas Tiranës, natyrisht prodhojnë, si themi, dhe atë fotografinë që ne realisht do marrim pas zgjedhjeve. Pra, në një farë mënyrë është një test lakmusi se si do shkojnë këto zgjedhje. Të shohim në kontrastin tjetër, nga rrezikët më të larta, zonat me riskun më të ulët. Si përmbyset piramida? Po, zonat me risk më të ulët praktikisht janë bashkit gati më të vogla dhe janë zona më është interesante, sepse kur i shikon edhe me i sy, duket që janë ca bashki që i fiton gjithmonë një parti. Dhe pyetja është, po marr shembull, meqense si ka ndryshuar emrin, Dimal, se ka emrin e bukur, emrin e ri, po themi. Meqense unë isha tani në Dimal për të verifikuar aty dhe ku do rruga ishte urave igërore, vazhdon të ende tabela, por Dimal quhet. Ideja atje nuk ndodh incident, nuk ka pse ndodh incident. Atje njerëzit kanë vite që votojnë praktikisht njëjtën parti dhe rivaliteti është brenda asaj partie. Dhe këto zgjedhje si ta me drejtë zotë Çipa kemi dy bloqe, nuk kemi element tjetër. Elementi i tretë që konsiderohen partitë e reja është kryesisht në zonat Tiranë dhe zonat e mëdha, dhe elementi i partisë që ka zëvendësuar partinë modelin klientelist social-demokrat, i ka zonat e fokusuara ku maksimalizon pretendimet për mandat. Edhe në këto lloj zonash gati zgjedhjet bën, po themi, një rutinë. Pra bën për formalitet se do duhet. Për formalitet. Edhe numri i banorëve atje është jashtëzakonisht i vogël. Domethënë nëse ju merrni gjitha bashkitë e vogla që kanë dalë mirë, numri i banorëve të tyre është gati sa
dy lagje Tiranës. Për shembull, e dim sa ka Dimali, meqense ju e morët si Dimali me referencë? qasisht ishte 33, po Kaçfiniqi, po Konispoli, Maliqi, Përmeti, Prenjas, Patos, në zonat e vogla praktikisht të Shqipërisë. Zonat e vogla me riskun më të vogël. Megjithatë ju më thatë dhe një element interesant që të rinë duke se nuk penetron. Keni bashkitë e vogël që ka risk mall. Numër 9 për shembull na ka rezultuar Shijaku, i cili vazhdon të jetë problematik për atë që unë ju thash, sepse një nga grupet më të mëdha ka qendrën në Shijak. Ose u përmend Himara, u përmend Bulqiza për shembull. Bulqiza është milionerët e Tiranës kanë gjithë nga i pus, po themi, miniera.